Ky apartament i bukur, i bollshëm dhe i kompletuar, me sipërfaqe të brendshme 159 metra katror, i tipologjisë 3+1+2, i organizuar nga tre dhoma gjumi, korridori, holli, ambienti i gatimit i veçuar, dy tualete, dy ballkone, me orientimin perfekt juglindje, bashkë me një post parkimi, do të shitet me çmimin fantastik dhe të panegociueshëm 130.000 euro. Është një apartament i bukur, komod, me një organizim shumë të mirë të ambienteve, i arreduar, i mobiluar e kompletuar me të gjitha pajisjet funksionale, me një investim shumë të mirë dhe cilësor. Apartament i përshtatshëm për një familje të madhe. Apartamenti ndodhet në katin e katërt të një pallati të ri në hyrje të Elbasanit pranë zonës së luleve, lagja 28 Nëntori.